Kriza e shkaktuar nga COVID-19 ka përshpituar ndryshime teknologjike që pritet të ndodhin gjatë kësaj dekade. Sipas një studimi të Institutit për të Ardhmen, 85% e profesioneve që do të ekzistojnë në vitin 2030 nuk janë krijuar ende. Revolucioni industrial 4.0 ka nisur të transformojë rrënjësisht tregun e punës, ku pjesa më e madhe e profesioneve të reja do t'i përkasin fushës të teknologjisë së informacionit. Këtu çdo risi krijon nevojën për një specialist të asaj teknologjie. Dhe mundësit janë të pafundme dhe shtohen dita ditës. Ato kategoritë cilat kanë qenë dhe më parë, siç është grafik designer apo menaxher të rrjeteve sociale, analist data analyst që bëjnë mbledhjen e informacionit të platformave të shitjes online apo offline për të më pas rekomandojnë tek bizneset për sa i përket marketingut. Këto kërkesa janë rritur, le të themi, për këto kategori profesionesh pas pandemisë. Pra, do më thënë, le të themi që është një ekosistem profesionesh, përfshirë ato që janë të lidhe me tregtinë elektronike, të cilat kërkesa e tyre ka ardhur duke u rritur. Kjo fushë shihet me interes edhe nga shumë të rinj shqiptar, që e konsiderojnë një treg me mundësi të mëdha. Ku krahas sigurisë dhe pagave të larta, vlerësojnë mundësinë për të punësuar nga kompani të huaja, duke jetuar në Shqipëri. Të rinjtë shqiptarë sot, pavarësisht profesionit të tyre, i rikthehen ndonjëherë pasionit, pra pasionit për të marrë siç është për shembull përdorimi i AutoCAD-it tek ata arkitektët apo të web designer, të cilët e kanë kthyer tashmë në profesion duke marrë dhe kontrata nga jashtë. Pra working from home tashmë është kthyer në një punë, e cila jo vetëm tregu shqiptar e ofron, por edhe tregu huaj. Pra punojnë për kompani kryesisht që vijnë nga tregu evropian. Por ardhmja premton shumë zanate të reja që lidhen edhe me bujqësinë, si fermerët agrologjik, mbrojtjen dhe rigjenerimin e mjedisit, menaxherin dhe këshilluesin financiar të risive, siç janë sot kriptovalutat, si dhe profesione që lidhen me ndërveprimin social, si këshilltar për jetën dhe imazhin personal e të tjerë.